Vese lui bodolën, poja. Vese lui bodolën. Ja, te lashën pun, kemi krejtë dhe kemi shpeshë dhe kemi... Po, janë disa njerës të veçantë që ato din t'i zgjedhin bukur mirë. Se si zgjedhin ju problemet në pun, me qëtësi apo dajak, jo, më falni, apo me... Me qëtësi. Me qëtësi. Dhe se duj bodollën, poja... Dhe se duj bodollën, si sa tjetër. Heshte, 2 minuta. 2 minuta heshtë. 2 minuta heshtë. Po. Edhe mendoj në të momente se ku ka fillu probleme. Edhe? Edhe zgjidhe. E këshyën edhe që është kundërshtore, e di si është fort i madh me truk. Zbut, na? A që e hanë sy, a di e fillë. E pora të loshë, ja, bëse që vjen prej njerëzve. E pora. Tani, e pora, varsesh kur se ka kriju probleme, dosh me be me bashkë bisedu. Me ato që e ki të loshën, tash në këtë ratë, përsa më në punë, me kolegu, normal. Më në është me skjaru problemen, gjëse nuk merë vështë probleme, të më dhonë kolegu. Një, kolegu, po. Në shumë se nuk e pranëm, po e nëse diqka, atër do të me qute instancat mas losha që i bjen supervajzire se menagjire. A, si të bëjnë i të loshe, veç kongën e në skuku që farë huti. A krejt huta i ke? Vetë i pari, ta një tjertë. A, vetës. Vetës, ja ku shkëri. A, okej. A të ka ndodhë me pas të loshe? Sigurisht po. Po, normal. Edhe, me komunikim? Apo me kërcnim se largohesh? Jo, pa kërcnim. Jo. Shko të shatë e shtia dhe një kërës.